Zëvendës kryeministja Belinda Balluku mori pjesë në samitin digital të Ballkanit Perëndimor në Prishtinë. Balluku tha se transformimi digital për qeveritë e rajonit dhe për te rajonit nuk është një zgjedhje, por është i pashmangshëm. Zëvendës kryeministja shprehu mirënjohje ndaj Bashkimit Evropian për mbështetjen që i ofron rajonit në këtë sektor, por kërkoi edhe ulje të tarifave roaming. Duke ju referuar sulmeve të fundit kibernetike ndaj sistemeve qeveritare shqiptare, Balluku theksoi se është sfida me të cilën përballet rajoni. Përgjigja jonë me suportin e madh të partnerëve tanë strategjik ka qenë imediate dhe e plotë, në mënyrë që të ulim dëmet e këtij sulmi. Kjo duhet të shërbejë si një moment reflektimi në punën të cilën ne e kemi përpara për të garantuar mbrojtjen e infrastrukturës kritike. Ne jemi shtete të vogla, por dëmi që ne mund të psojmë mund të ketë pasoja të mëdha që i tejkalojnë kufit.